Teatri Kombëtar i Operas dhe Ansambli Popullor e nis sezonin e ri artistik me dy koncerte gala, kushtuar dy kolosëve të artit shqiptar. Për Panajot Kanaci në titullin Magjistar i Vallës Shqiptare me datë 8 shkurt dhe për Tish Dajin, kompozitorin e Majave me datë 9 shkurt. Dy koncerte gala kushtuar dy prej krijuesve më të mëdhenj të historisë së këtij teatri, pikërisht koreografit Panajot Kanaci dhe kompozitorit Tish Daija. Flasësh për profesor Panajotin, duan shumë kohë. Ai e dashuronte vallën, kur ai montonte vallën në sallë, ne na lotonin syt. Jam shumë krenare që unë marr pjesë në këtë koncert. Flas me nostalgji për ato dy yje të vendit tonë. I njohur edhe si themelues i trupës së baletit, koncerti për Kanaçin bën bashk 40 vite të krijimtarisë së tij, ashtu siç edhe pjesët më të mira të kompozuara nga Tish Daija. Pamje filmike, materiale të riorkestruara të Daijës dhe valle të koreografit Kanaçi sjellin në dynet më të mirën prej dy kolosëve. Elementin thelbësor të krijimtarisë së Tish Daijës se dhe koreografit Panajot Kanaçi, ku është elementi folklorik. Te Kalili dhe Eria, si kompozitori, ashtu edhe koreografi, kanë kombinuar elementet folklorik me elementet muzikor profesional. Përgjësia më e madhe jona është që neve të mos i transformojmë motivet, dhe ky është thelbi, pasi motivet popullore të cilat kanë qenë në një farë mënyrë të përpunuar, por të përpunuar mjeshtrisht nga Maestro Kanaçi, duhet t'i mbajmë në të njëjtën formë. Të martën presidenti i Republikës në koncertin gala i dorëzon familjes së Kanaçit titullin deri kombit, ndërsa Daija është nderuar më herët. Artistët të baletit dhe ansamblit janë angazhuar në skenë për të sjellë më të mirën e dy emrave, që bën historinë e muzikës e valles në opera.